desire, you can become one of our bunch. Wings, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be surefire winners. Wings, with a smile you can enchant and lighten up our world. With a feeling we can take flight. Watch us. If you desire, you can become one of our bunch. With a magic ray, the sky is all blazing. An adventure is certain to start in the stars. When I'm cloudborn, I fly through time and space. I color my existence with my imagination. With my flight in heaven. Wings, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be surefire winners. Wings, we're the new kids on the block. With each other's dearest friends. With a feeling we can take flight. Watch us. Wings, you magical wings. And you run through the stars. A powerful light ray under the sign of the wings. Në Alfeas janë atë bërë një fest me specialistët e shatërvanit kuq dhe triksat nuk e humbasi rastin për të përpjekur të vjedhin unazën magjike të stelës. Vetëm Blumi që për herë të parë shndrohet në zan mund t'i ndalë ato. Ndërkohë që një lidhje veçantë po lind mes Blumit dhe Brandonit. Pra, ndërkohë isha duke thënë se ushtrimi i sotëm do të jetë shumë i vështirë. Profesor Palladion, mua më pickojnë një mushkonj. Po pra, jeni në një moçal, pastaj mushkonj ishte, nuk u bënami. Po shiko ku më pickoj. Zo, që desha të të them që pantalonat të shkurtrave. Dëgjore, profesor, nuk duhet t'ja bëjnë kaq të vështirë. Po t'ishte më i rrep të ta respektonin më shumë. Një zan i mirë duhet të jetë në gjendje të dëgjojë ç'na thot natyra. Ushtrimi i sotëm ka për qëllim të vërë në provë aftësitë tuaja. Jeni ndarë në grupe, kështu që jeni gati të fillojnë. Keni 3 orë kohë për të dalë nga moçali i zi dhe të arrini në ujin e pastër të pyllit në drutë e errët, pa përdorur magjin. Mos harroni, të dëgjoni me kujdes zërin e natyrës dhe të ndiqni këshillën e saj. Ky vend qen ka hënë shumë i shpifur. O, po e dashur, kjo balqen nga shumë e papërshtatshme. Nuk e di nëse keni vënë re, por po të shikoni poshtë, ne kemi hyrë deri në gjuhë në mes të një moçali të shpifur me baltë. Mirë, vajza, merrem unë me këtë. Jo, tek na mos. Duhet të dëgjojmë zërin e natyrës. Po ndjej një aron, ç'të jetë? Ai ka dëgjoni dhe jo merrni erë. Se ç'vjen si era. Vjen era gaz, dalim shpejt këtu. Dakor, le të shohim. Një shkëndije vetme dhe do t'ishim bërë shkrumbe hi shoqe. Po, rrezikuam shumë. Sidomos ti Tekna, pastaj do të më paguaje faturën e rroba qepses. Më në fund të lira, s'mund t'i duroj do të më mësimet e Zarathustrës. Nat, vegan idiot, ku je? Jam këtu brenda. Mund të dal tani, se më është në pirë koma. Lëri të dal, Darcy. Çfarë ere? S'duhet të kisha ngrënë fasule. Lëri fasulet, Nat. Ti gjithë një kutër bën erë të keqe. Duhet i gjejmë një vend për të fshirë me erosje të mirë. Duhet të tregohesh më i kujdesshëm, Nat. Askush nuk duhet ta mësoj që je këtu. Rregulloria e shkollës është e qartë kur bëhet fjalë për kafshë, e gërsira ose kafshë të tjera. Mami. Siç po të thosha. Duhet të jeni më të kujdesshëm.
Sot e thyem një rregull duke u kthyer në të padukshme për të mos shkuar në Po mësim. ne jemi shtriga apo jo? Ne duhet i shkelim Po rregullat. sha, po ti, harrove të përdorje telepatin për të dërguar mesazhin tënd apo do që ta marrin vesh të gjithë? Giganti trash. Më falni madhëri, por pata një mesazh urgjent dhe u fsheha pranë shkollës së Shatrvanit të Kuq, ashtu siç më thatë ju dhe dëgjova që sot specialistët do ta çonin gigantin tim në Magix dhe do ta dorëzonin në polici dhe pastaj në burgun Septumian. Sa bishe pa aft. As sketrin e Stelës nuk arriti ta merrte dot. Me që po flasim për paftësia, te e kapa në shtëpinë e Blumit një toksore edhe po ta pyesim do t'i thotë të gjitha dhe do ta fus në telashe. Qetëso, Stormi. Ka një mënyrë për ta zgjidhur këtë. Do ta lirojmë gigantin, do të përfitojmë nga udhëtimi i tij shkurtër për në botën e magjishme dhe do ta heqim qafe. Për gjithmonë. Dëgjoj Sky, kam një parandjen të çuditshme, më duket sikur tani do të ndodh diçka. Diçka e mirë apo e keqe? Nuk e di, por diçka do të ndodh. Qetësoni djema. Siç e shihni, e kam komplet në kontroll avion. Oh, vërtet? Po, ti je i sigurt dhe mos harroni të më thërisni kapiten. Si po ja kaloni aty mbrapa? Shumë mirë, i burgosuri është i qetë. Ups, më duket se folja para kohës. Po çfarë ishte ajo? Erdhi nga Johan, duhet të ketë diçka aty jashtë. Çfarë po thua? Nuk është e mundur. Sensorët s'kan kuptuar asgjë. Shikoni! Një avion i burimit të Kuq. Shkojmë të shohim. Fitoni, mund të duhet ndihmë. Jeni mirë djema? Se nuk duket që jemi mirë? Jemi të gjithë shëndoshe mirë, faleminderit. Oh, mos. Po giganti ku është? Është arratisur. Gigant? Çfarë giganti çoni? Gigant. Po transportonit një gjigant dhe ju djema e latë t'ju ikte? Ne s'lam askënd të na ikte. Ndodhi aksidentalisht. Humbëm lartësinë dhe... Ishte gabim mekanik. Si do qoftë, mos u bëni merak se ai është me pranga. River, pa shiko se çfarë gjeta këtu në balt. Po ju çfarë bëni këtej vajza? Jemi në mes të një detyre mësimore, Brandon. Atëherë kthejuni provimit tuaj dhe lërjeni këtë gjë në dorë specialistëve. Do të vinë specialistët kur? Po ne jemi këtu moj mendje lehtë e vogël. Riveni përpiqet të thotë se ndoshta për ju është më mirë të ktheheni në Alfea, ndërsa ne përpiqemi të kapim kafshën. Nuk kemi nevojë për komentet e tua rregulluese, madhëri. Dhe ne nuk kemi nevojë të na thuaj se çfarë duhet të bëjmë. Kujdesimi vetme për këtë. Ju bëni studoni, por mos na thoni pasaj që nuk ju lajmëruam. Le t'i futemi punës, djema. Kemi një gjigant për të kapur. Po tani çfarë do të bëjmë? Ndoshta duhet të shkojmë me djem dhe t'i ndihmojmë ata. Jo, nuk më duket ide e mirë. Them t'i kthehemi detyrës që na dha profesor Palladiumi. Ne të gjithë e njohim gigantin. Është një kafshë e egër. Skaj dhe të tjerët mund të kenë probleme. Mirë, me që mendoni kështu, një gjë është e sigurt. Diçka shumë e çuditshme po ndodh këtu. E vutre e vrimën në trupin e avionit? Avioni është gjuajtur në fluturim. Pra, dikush e ka ndihmuar që të arratiset. Kam frikë se ke të drejtë. Dhe në këtë rast, nuk kemi shumë për të zgjedhur apo jo? Përplasja ka prekur stabilizatorin. Dhe kushdo që e ka bërë atë duhet të ketë hapur prangat. Është kyç psikik dhe që ta hapësh atë duhet të kesh fuqi mendore. Ej, vajza, shikoni këtu. Duken si gjurmët e gigantit, e vuture? Oh, po, ai e pas ka këmbën sa një avion. Këmbë madhështore që nuk lën gjurmë, ato bëhen gjithnjë më pak të dukshme, derisa s'duken fare. Por toka është ende e butë. Si e shpjegoni këtë? Duket sikur giganti ka përdorur ndonjë magji për të mos lënë gjurmë. Me sa duket ai duhet të ketë gjetur një mënyrë për të arritur lehtësi graduale në peshë. E po kjo duket pak si magji i fluturimit. Po, por gigantët nuk mund të bëjnë magji. Pra dikush e pas ka ndihmuar. Ta mendoj me kujdes, kush e di se çfarë ka në këtë moçalë? Pra vajza. Të gjesh një gigant në moçal qenë ka më e vështirë nga ç'kujtova unë. Mund të jetë nga do në çdo vend. Kjo heshtje është e çuditshme, moçali thithë çdo tingull. Kjo është gjë e mirë në fakt. Heshtja na ndihmon të përqendrohemi. Kështu mund të dëgjojmë zërin e natyrës. Jo, përsëri po unë s'dëgjoj asgjë.
Atëherë të këshilloj ndonjë gjë më ma natyrë? Unë do ta nisja nga andej. Oh, pse? Çfarë ka atje? Nuk kam shumë qejf të shkoj vetëm, por e ndjej që ajo është rruga e duhur. Po, kështu ndihem edhe unë. Kjo duhet jetë rruga e duhur. Ejani, shkojmë këtej. Shpresoj që të mos pendohemi për këtë që po bëjmë. Hej, këto deg që nga të gjalla. Nuk është e mundur, Iven. Asnjë kafsh nuk mund të mbijetoj këtu. Dhe pse jo? Sepse nuk kanë çfarë të hanë. Je absolutisht i sigurt për këtë? Sigurisht. Por tani po më lindin ca dyshime serioze. Ndim! Mos bëni asnjë zhurmë. Unë i njoh këto bin. Janë një shëngrënëse të qeta, e urrejnë zhurmën. Vërtet? Unë e kam të vështirë ta besoj. E shikon? Asgjë nuk ndodhi. Mos lëviz. E dashur. A do ta mbash gojën mbyllur tani e tutje? Ndim! Mos vërtit më tini, se s'u arrit të përqendrohem dot. Ja ku qënë keni? Ki mendjen dhe fol në zë të ullët. S'kemi ndërmend të ngacmojmë procesin tretës të këtyre dimëve. Ule zërin, more budalla! Gjithçka në rregull, Bin. Mund të qetësoheni. Më bëhet shumë qefi që u pam sërish Blum. Tani mund të flasësh normalisht. Jemi jashtë rrezikut. Unë mendoj se duhet ta kërkojmë përbindjen të gjithë së bashku. Çfarë mendimi keni ju? E po, edhe unë jam dakord. Unë refuzoj të punoj në një skuadër me zanat. Atëherë do të ngelesh vetëm, miku im. Dhe po e gjete gigantin, mos harro të na thrasësh dhe ne. Fillimisht, duhet të kujdeseshim për zanat. Tani na duhet të merremi dhe me ti. Riven, tani atë prove jashtë mase. Ti je thjesht një shërbëtor i Prince Skyt, Brandon. Se nuk shkon më mirë të pastrosh ahuret e ti. Ti je duke më fyer mua, Riven. E pastaj? Atëherë çfarë ke ndërmend të bësh? Je i përjashtuar nga skuadra, mik. Kuptove? Në rregull, shkoj me gjemat e gigantin. Kjo po më pëlqen. Faleminderit. E di që mund të duket çmenduri, por më duket se këto grumbuj torfash po lëvizin. Edhe mua kështu më duk në fakt. Ndaloni së menduarit tani, sepse këto pllakza që shikoni po lëvizin vërtet. Çfarë po ndodh? E po, është një vorë bulluji. Duhet të dalim shpejt që këtu. Faleminderit, Sky. Kujdes se mos bini në ujë, në rregull djema. Nuk duhet të ngjetin të vorë bulla. Riven! Të kapa, mbau fort, Riven. Mos më lësho! Dhe kapa! Dikush duhet më ndihmoj, nuk e ndal dot vetëm! Forca djema, shkojmë. Kemi një gigant për të kapur. Mjaft kohë na ka ikur dëm deri tani. E gjetëm! Është Amarili. Zanat e Alfeas janë në rrezik. Vajzat janë në rrezik. Duhet të bëjmë diçka përpara se giganti të na hap të lashe. Duhet të jemi të shpejt dhe të drejtë për drejtë. Fillimisht, do të gjejmë një mënyrë për të shpërqendruar gigantin. Shpresoj të kesh edhe një plan numër 2.
Natyrisht, Brendoni dhe Timi do ta kapin atë, ndërsa unë dhe Riveni do përpiqemi t'i vëmë prangat sa më shpejt. A keni ndonjë ankesë? Mirë, le të fillojmë pra. Ej, ti, trashaluq, në mban mend me? Jena kap, jepi! Jemi shpejt! Çfarë do prisni? Vëri prangat! Është lehtë ta thuash me fjalë. Jepini më shpejt çuna, nuk po arrit ta mbaj dot. Bukur, e humbëm sërish. Çfarë pune të bukur keni bërë? Pra ju jeni specialistët, ha? Përse jeni specialist? Për logja? Ja dhe falenerimi që marrim. Brendon, Qënë këti? dëgjo, edhe pse e humbët sërish gigantin, ajo që bot atje ishte vërtet e guximshme. Je sjellshme që thua këtë Blum, por ti e di mirë që nuk është e vërtet. Po ju i shpëtuat ato zanat mos mirënjohse nga giganti. Shoqet e tua s'ishin aq larg të vërtetës. Ne nuk jemi fare specialist, por vetëm një tuf amatorësh. Por Me sa duket e vetmja gjë që dim të bëjmë bashk është të grindemi. Nuk duhet të ma hedhësh fajin mua, Skaj. Nuk isha unë, ai që i vuri prangat Qimit. Po i kishe ti prangat. Kush, unë? Hej, mjaft tani! Nëse nuk punojmë në grup, ne nuk do arrim kur ta kapim gigantin çuna. Ke të drejtë. Nëse ne nuk punojmë bashk, s'do të kemi sukses kur. Do ta provojmë sërish? Në rregull. Të kuptova. Ne të dy po bëjmë përkohësisht paqe. Më mirë do të ishte një paqe e përjetshme, por edhe me këtë nuk është keq. E dia, unë e dia! Duhet të mësosh të qetësohesh, Stormi. Gjithçka është nën kontroll. Pa mund të ketë humbur. E pa mundur. Kur një gjigant vjen një aromë, nuk e humb më kur. Mos ka ngecur në rërën fikse. Po magjia jon kundër rëndesës, s'do ta kishte lënë të fundosej. Po sikur kjo ta ketë bërë të humbiste aromën. Po unë nuk bëj kur plane që s'lan të përsosura. Mami! Krijes e ndyrë. Ha, pa shiko kush na erdhi. Më në fund, ja ku erdhe. Ne të dham lirin, ti bëre si të urdhëruan dhe tani duhet të kthehesh në harres me njëherë. Lam të mirë, gjigant. Sekreti ynë shuhet me ty. Misioni u arrit. Tani le të kthehemi në kullën e reve. Po tani çfarë po dëgjon? nuk është tingull, por si një parandjenjë. Është diçka që nuk e dëgjon me vesh, por e ndjen. E po atëherë, ti Flora mendon se kjo është rruga e duhur? Qetësohuni, unë kam mësuar se në situata të tilla Blumi është e paarritshme. Erdhëm në fund të rrugës. Por këtu s'ka asnjëri. Nuk di ç'të them, nuk po ndjej asnjë gjë. Kjo anë e moçalit ka energji negative. Arrita ndjej edhe unë. Duket sikur tani afër dikush ka bërë magji këtu. Dikush pas ka bërë magji për ta zhdukur gigantin. Fillimisht, e ndihmuan të arratisej. Pastaj e sollën në moçal dhe e zhdukën. Kush mund të jetë në gjendje ta bëjë diçka të tillë? Çfarë është ajo që ke në dorë, Blum? Nuk jam e sigurt, mbase gaboj, por këto penë më duken të njohura. Të kujtojnë gjë? Rosaku i Ajsit. E ç'lidhje ka Ajsi me të gjithë këtë histori? Them të drejtën nuk e di, por duhet ta mësoj patjetër. E po, nëse nuk ju vjen keq, ne po rrim këtu dhe ju themi mirupafshim. Mos keni merak, ju kuptoj mirë. Ju pash gjatë ushtrimit të sotëm. Dhe ndonë se erdhët të fundit, më
pëlqeu puna juaj shumë. Ju treguat që keni kurajo, iniciativë dhe bujari, ashtu si dhe aftësi të shkëlqyera vendimarrje. Kështu që për sa i përket këtij ushtrimi, them se ishte thjesht një provë. Si është e drejtë? Pse kot e bëm gjitha tona? S'do të thosha kot, zonjusha Marin. Disa prej jush mësuan shumë gjëra sot. Ky mision ishte një dështim i plot, Është e vërtet, ne humbëm gigantin. por gjithsesi ishte një eksperiencë e bukur. Është e vërtet, Prince Sky. Për herë të parë në jetën time ndjeva se isha pjesë e një grupi. E dini çfarë them unë, Djema? Sot lindi një skuadër e vërtet specialistësh. Jam dakord. Djema, më bëni një nder. Mos më zërisni më Prince, se më duket vetja shumë plak. Stella, a je zgjuar? Po, Çdo gjë në rregull? po Blum. Natën e mirë. Natën, Stella. Natën e mirë, Sky. Në episodin tjetër, Trixat nuk dorëzohen sepse duan të marrin me çdo kusht unazën e Stelës. Kohë të vështira e presin Wingsat. A do t'jena ato aq të forta sa duhet për t'i bërë ballë asaj situate?